Jemi rikthyer. Dua të di nga Sara dinamikën parë në këndvështrimin e një gazetari, të cilët si besoi të gjithë, por në një pozitë pak më ndryshe, e kanë pasur të vështirë dhe kanë gjithmonë të vështirë për të kërkuar të vërtetën në situata të tilla, ku të gjithë bëhen hermetik përveç familjarëve, të cilët duan të vërtetën. Kur e ke mësuar rastin? Dhe si e ke mësuar? Teksa vjen ende pikpyetje shkaku për cilën humbi jetën edhe 3 vjeçari. Pikërisht teksa është familjarët kanë marrë edhe njoftimin më datë 1 tetor rreth orës 18:10 minuta nga që sotoja për humbjen e jetës së 3 vjeçarit. Një pikpyetje e madhe është edhe mënyra më pas teksa kanë shkuar familjarët dhe kanë kryer edhe kallëzimin, bëhet fjalë se është shkruar po të njëjtën ditë, pra me datën 1 tetor, por një pikpyetje e madhe është se pse policia reagoi 4 ditë më vonë. Pasi njoftimi nga ana e policisë lidhur referuar këtij rasti, na është bërë i ditur më datën 5 tetor, ku pikërisht bëhet me dije se specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit nr. 4 e kanë referuar këtë rast në prokurori. Ndërkohë nga ana tjetër, ajo çfarë tjetër pikpyetje është në njoftimin e policisë, nuk ishte një njoftim veçmas, por ka ardhur në brenda disa njoftimeve të tjera, ku ishte mes rreshtave. Duket sikur për t'i mos i dhënë ndoshta edhe zë, por kanë qenë familjarët të cilët në fakt i kanë dhënë më shumë zë edhe faktit edhe kësaj ngjarje tragjike që u regjistrua vetëm pak ditë më parë në kryeqytet. Ndërkohë nga ana tjetër sa i përket këtij rasti, prokuroria e Tiranës ndërkohë ka kërkuar edhe kamerat e sigurisë, ka kërkuar edhe policisë kamerat e sigurisë, pasi më herët ka qenë vetë mjeku i cili është shprehur se nuk ka kamera sigurie. Por për të dalë pikërisht edhe në, pasi kemi dy këndvështrime të ndryshme, familjarët thonë që ne kemi marrë në gjendje kome për ta çuar në shtëpi, ndërsa mjeku ka shprehur se ka qenë i vetëdijshëm. Dhe ndoshta kjo mund të jetë edhe një tjetër pistë në të cilën policia mund të dalë, edhe grupi hetimor mund të dalë. Sara, flitet për kamera jashtë ndërtese për të parë gjendjen e fëmijës kur ka dalë nga ndërtesa, apo për kamera brenda, qoftë edhe në sallën kush bën ndërhyrje? Bëhet fjalë edhe për kamera brenda, po ashtu edhe për kamera sigurie jashtë, për cilat mjeku i ka mohuar që ka kamera të tilla në ambientet e klinikës në të cilën ai punon. Por ndërkohë nga ana tjetër pritet në ditën vijim që të bëhet edhe sekuestrimi i tyre për të pasur edhe një panoramim të qartë për mënyrën se si policia deri tani nuk ka shkuar të bëj një procedurë të tillë për të sekuestruar kamerat përveç dokumentacionit. Të paktën ditën që është bërë kallëzimi nuk ka reaguar në këtë mënyrë sa i përket procedurës, që është një procedurë normale që duhet të ishte bërë në fakt. Por nuk është bërë një gjë e tillë, ndërkohë nga ana tjetër hetuesit kanë marrë, kanë sekuestruar të gjitha kartelat, si në klinikën private, po ashtu edhe në QSUT. Analizat e cilat janë bërë që e thanë dhe më herët familjarët, tashmë mbetet për të parë. Dhe në fakt është edhe një gjë tjetër të cilat do doja të ndalesha, është mjekim i pakujdesshëm, ku në fakt konsiderohet kundravajtje penale dhe jo më tashmë një vepër penale, i ndryshuar nga kodi penal në vitin 2019. Na e shpjegon edhe avokati pak më vonë. Ndërkohë nga ana tjetër, çështja ka shkuar në prokurori, kallëzimi është marrë në dorëzim, është zyrtarizuar që ka nisur hetimi? Ka nisur hetimi në fakt ndaj mjekut dhe kush është marrë në pyetje? Është marrë edhe mjeku, po ashtu edhe vajza e tij, të cilët në fakt ajo çfarë më bën përshtypje ditën e djeshme ishte që në momentin që jemi njohur me ngjarjen, kam tentuar të kem një komunikim, teksa kam komunikuar me familjarët, kam tentuar të kem një komunikim edhe me mjekun Gjaxho, por në asnjë moment nuk ka tentuar të ketë një kundërpërgjigje. Por disa orë më vonë ka pasur një reagim publik i cili në fakt thekson se është shumë i gabuar edhe mesazhi që po përcjell media, ndërkohë media ishte ajo që po interesohej për të marrë edhe anën tjetër për të pyetur të dy palët për pasur një ballafaqim, ndërkohë nga ana tjetër ka qenë shumë i rezervuar në atë çfarë ka shprehur, duke treguar vetëm janë marrë në pyetje nga janë marrë në pyetje të dy edhe mjeku, anestezisti, po ashtu edhe vajza e tij, pasi si fillim është ndjekur me vajzën e tij, me Ina Gjaxhon, dhe më pas ka qenë dhe mjeku i cili ka asistuar. Është e qartë nëse ka qenë Ina Gjaxho që ju e keni nominuar në atë procedurë? Vajza ka qenë prezente Ina Gjaxho, mjekja stomatologe? Me vajzën kanë vazhduar si fillim. Pastaj në ndërhyrje është bashkuar dhe babai. Po Ina Gjaxho ka qenë në ndërhyrje. Po në ndërhyrje ka qenë Ina. Ka qenë në ndërhyrje. Në ndërhyrje.